Mirë, pra do të vazhdojmë, do t'ju shpjegoj disa gjëra. Ndrimin pra të dy, mira, më dëgjoni? Po. Mirë, do t'ju tregoj kur e përdorim dy, de la edhe de, frëngjisht ka rëndësi, a? Për shembull, pse duhet të thënë j'achète de la farine, du pain, des œufs. Do thirrën l'article partitif ose nyje të thurura në frëngjisht. E morrim pra mirë, vetëm të qes një file që mund t'i shpjegojmë përmes tyre. Ja këtu një listë e vogël, a? Mirë, këtu e shihni për shembull sepse duket pa shkruar se kuptoni mirë, kështu që ta shënoj. Mirë, kështu. Siç e dini, pra në frëngjisht kemi nyje parafjalë. Kjo është parafjala d, ë? Që me përkthy shqipi vjen nga ose kur d-ja bashkohet me nyjen l, atëherë formohet dy. Qartë? Dhe kjo për këtë arsye pra thirret nyje thurur. Në kupton që kjo është nyje, pra është artikl defini, nyje e shuar, ndërsa kjo është parafjalë. Pra kur parafjala bashkohet me nyjen e shuar l, na jep 2. Nëse bëhet d plus la, pra kjo na jep nyjen de la. Kjo s'ndryshon, se janë variabl. Ndërsa d plus le, këtu na jep nyjen d. Qartë? Mirë, shikoni tash, për shembull, që kjo d me përkthyje ka kuptimin nga, ë? Edhe këtu tria, pra nëse i japim një kuptim për ato trijeve, këtu e kanë kuptimin nga, shembull, ose përdoren për forma të panumërueshme, për sasi të panumërueshme. Për shembull, ku thu je mange 2 chocolat, nuk ceket sasia. Kjo përdoret për emra të gjinisë mashkullore. Për ata që janë me la, ë? Mirë, se di pse nuk po sheh. Me l. Para emrave të gjinisë femrore. Ë? Ndërsa kjo përdoret para emrave të gjinisë femrore dhe mashkullore në shumës, ë? Pra për dy gjinit. Për shembull, exemple, je mange 2 chocolat. Kush e di pse kemi thonë 2 e jo de la?
Çokolada është gjinisë mashkullore. Të mirë. Ose je bois, e morëm forën pi, je bois du thé, çaj. Pra, e shihni që këtu sasia nuk ceket sa ki pi çaj, për këtë arsye përdoret para emrave. A muj më thonë je bois de le thé, zban. Për këtë shkak do të thotë kryu kjo nyje për më jap forma. Nëse keni pa për shembull nëse morim një shembull tjetër, pra që kuptimin e ka je viens du Kosovo, themi. Vi nga Kosova. Ose il vient du cinéma, ai vjen nga kinemaja. Shkak se kinemaja është e gjinisë mashkullore. Nëse themi për shembull elle vient de la mer, ajo vjen nga deti, ha? Ose ils viennent, ata vinë des États-Unis, ata vinë nga Amerika. Pra në këtë formë i përdorim disa prej mirë, këtu më jajk tema. Kështu. E përdor de la para emrave të gjinisë femërore, dy për emrat të gjinisë mashkullore. Pra rregulli i përgjithshëm është të mbani mend këtu. Kjo ka rëndësi. Kjo ka rëndësi. Kjo. Këtu janë do të thotë 3 nyje të thurura. Mirë, këtu kemi marrë një shembull, pra me që i kemi duke i shpjeguar tani këtu është mirë të shpjegojmë edhe diçka tjetër. Kemi edhe një parafjalë tjetër në frëngjisht. A, e dini A me aksen që është. Kjo ka kuptimin në. Në. Mirë. Për këtyre dy parafjalëve formohen mirë të marr një A në frëngjisht me aksen se nuk e kam pasirën. Po jo dhe. Mirë, kjo kështu. Kjo aja prepozicion. Këtu dyat janë parafjala, po. Kemi thonë, njëra ka kuptimin nga, tjetra në. Gjithë kuptim pjapim, ha? Mirë, në qoftë se kjo aja bashkohet me një nyje L, atëherë keni pa që bëhet frëngjisht U. Ose aja kur bashkohet me la, bëhet ala. Keni vërejt? Ose kur aja bashkohet me LE, na jap O. Mirë, këtu nëse i përkthejmë kanë kuptimin në të trijat. Për shembull, këtu po vim nga një vend ose po morrim diçka që është sasi e panëmrueshme. A nëse morrim një shembull tjetër, për shembull, unë shkoj në kinema, themi je vais au cinéma, apo jo? Ose teatr, ha? Ose je vais, il va au Kosovo. Ha? Kjo është forma do të thotë përdorimit të tyre. Il va au Kosovo, ai shkon në Kosovë. Ose, për shembull, elle va à la mer. Shini, aja shkon në det. Ose, ils vont aux États-Unis. Ka dallim pra më thonë, ata vinë nga Amerika dhe ata shkojnë në Amerikë. Oj. Comme ça. Pra, të rëndësishme, si nyje, këtu thirren les articles partitifs, këtu thirren les articles contractés. Pra, nëse i përkthejmë në gjuhën shqipe, janë nyje të thurura që përbëhen nga parafjalja, pra parafjala dhe nyja. Kaq. Kjo është parafjala në, kjo është parafjala nga. Edhe kur e morrin këtu formimin kështu, bëhen 2 de la D. Kjo bëhet O, kjo bëhet ala, kjo O. Mirë, të morrim sa shembuj. Pra, on va prendre quelques exemples.
pour que vous pour que vous compreniez mieux. Alors, juste un peu. Je vais vous partager, j'ai trouvé une fiche très utile, complétée avec de l'apostrophe au D. Par un site de tabac Edwin. Dans le jardin, Pas? il y a deux roses, deux roses. Hein? ندوي شكون دوي عندك. تسجلني مش قبل ندوي يوك توجرش غوز كوسين. نو Des roses. Des chances. Et il Voilà. dit que Et il y a des iris. Mire, qui ont de toute forme d'écrire de ma apostrophe. Ja, jo, tu nuk bëhet apostrof dhe thot. Deziri janë, si më thonë, bim, po lulet të vjollca të irën frëngjisht. Lule vjollce. Mirë, harrova që të rregoj diçka. Kur i sheni kështu, për shembull, nëse thu për shembull je mange du chocolat. Kur i kthejmë të gjitha këto në negacion, kur i kthejmë pa në negacion, ose flasim me mohim, atëherë dyja, dëlaja dhe deja shndrohen në d, ose d apostrof. Çka na kupton kjo? Për shembull, ku kemi d ose d apostrof. Ta morim shembull, kur thu on nuk ha çokoladë, thu je ne mange pas de chocolat. S'ka mundësi më thonë ma je ne mange pas du chocolat. E qartë? Për shkak se vlen rregulli që i thash këtu më sipër, dhe dyja shndrohet në d. E shihni? Pra të gjitha këtu një këtu në negacion shndrohen në d. Mirë, je bois du thé. është edhe për gjinin mashkullore dhe për femërore? Për të dyja çka, no? Është për të dy gjinit, e njëjtë. Për gjitha. Edhe shumë se po. Po, okay. Mirë, unë e ceka për gjitha. Sa mirë? Unë nuk pi çaj. Je ne bois pas de thé. S'pi çaj. Nuk ka mundësi më thonë frëngjisht je ne bois pas du thé. Është gabim. Okay. Ose nuk vin nga Kosova, Fuad? Je ne viens pas de Kosovo. Voilà, très bien. Je ne viens pas de Kosovo. Ose nuk vin nga Shqipëria. Je ne viens pas d'Albanie. D'Albanie, me apostrof. Shumë mirë. Për shkak se tham që bëhet d ose d apostrof kur fillon me h ose me zanore. Mirë. Për shembull, je ne viens pas d'Avignon. S'vi nga Avignoni, je viens de Marseille. Unë s'vi nga Avignoni, po vi nga Marseille. Pra dhe këtu kemi përdorur d. Pra është një rregull shumë e lehtë, vetëm ta mbani mend këtë. Pra rregulli është kështu. Dyja, dëlaja edhe deja, kur të flasim në negacion, për shembull, unë nuk vi nga stacioni i trenit, je ne viens pas de gare, nuk mundi të them je ne viens pas de la gare. Është gabim. Pra duhet ta përdorim d për shkak se po përdorim formën e mohimit. Dhe në mohim, rregulli gramatikor thotë që këto të gjitha shndrohen në d. Dyja në d, dëla në d dhe d në d. Për shembull, ils viennent des États-Unis, ils ne viennent pas
d'États-Unis. Pra bot dë apostrofë. Il vient de la mer, il vient pas de mer. Pra ajo nuk vjen nga ditë. Me të është pak. Ja, do të vazhdojmë këtu te format. Njerë do ta përdorim këtë letën, pastaj do t'i vështirësojmë pak. Mirë, kjo complété avec les trois mots proposés. Plotësoni me njërën nga 3 fjalët e propozuara. Do ta bëjmë kështu. Prends du është A, B, C. Do ta zgjedhni njërin nga këto. Jeton? Merr? Çau mor. Jeton, tu m'entends? Mirë, vazhdo të vend. Parën. Prendre de la viande. Mish. Prendre de viande. Ja. Ja, viande është femëror apo maskullor? Ah, il y a la viande, le poisson. Me pêche, mon shkon. Voilà, très bien. Prends du poisson. Pra nuk mund të themi prends du viande, zvan. Okay. As nuk mund të themi prends du pomme de terre, se kjo është shumës, e shem. La chance. What? Dytën? Oui, achète de la confiture. Très bien. Çfarë po thot? Bleje marmoladën. Shumë bukur. Samir, troisième. Oui. Prendre aussi de l'eau. De l'eau. De l'eau. Çfarë po Do thot? të thonë, unë marr gjithashtu ujë. Merr gjithashtu, a? Merr gjithashtu ujë, po, urdhërore. Jeton? Donnez-moi des A ou C céréales. C'est céréales. Ah. Mirë. Pastaj kemi këtu bois, Edwin. Tipin. Tu bois de pain. Non. De lait. Du lait. Çfarë është lait? Qumë është. Ti pi qumë është. Mirë, s'mund të themi tipi buka. Mirë, atëherë e shihni këtu. Avec la négation, pra me négacion, du de la D devient 2, se transforme en 2. Il y a du pain, il n'y a pas de pain. E shihni? Për shembull, est-ce qu'il y a du chocolat? Non, il n'y a pas de chocolat. Hein? Mesela il y a de pain à Kabouk. Pas beaucoup. Ça, c'est pas de rouge. Il y a du poisson, encore pêche. Il y a de la viande, encore mèche. Il y a du riz. Hein? Alors, il y a du fromage. Il y a de l'eau. Hein? Il y a du vin. Ça. Là, il faut du sucre. Douet, sheqer. Il faut de la farine. Douet, miel. Il faut des céréales. Nëse kishim kthy në negacion, bën il ne faut pas de sucre, il ne faut pas de farine, il ne faut pas de céréales. E shihni? Pra të gjitha janë kthy në d. Il faut duhet. Po, kjo është il faut duhet. Mirë, derisa të vijune, pra do të vanona një 5 minuta, jo më shumë, do ta bëni këtë, pra vetëm 4-shin, këtu fjali do t'i shndroni në mohore. Pra, tu bois du coca au déjeuner? Non, je ne bois pas de coca, je bois de l'eau. Pra, shini, jo nuk pi Coca-Cola, u kthy në D kjo, unë pi ujë. A ka sallat me mish? Ti ke më thonë jo, nuk ka sallat me mish, por ka për shembull sallat me orez ose diçka e tillë. Këtu pas pyetje do t'i shënoni fletore duke e përdorur negacionin dhe duke japur një zgjidhje tjetër. Qartë? Pastaj que do ta bëjmë les habitudes répondre aux questions, donc on va faire à l'oral. Mirë, je vous laisse avant de vous quitter, vous avez des questions? Keni pyetje diçka para se t'ju lë për pak çase shoj të fal, ha? Vetëm mohorën me kësi. Negacionet, mohorën me bo, po. Po, këtu do të thotë pyetja është kështu, pyetja thotë kështu. A ka sallat me mish?
كي مثلا يو نوكا صلاة ما مش بوركا باش عمل صلاة جيلو مادي. سي باتاتا ما بون. وريزو سي نزيد اوكي. أبين شاي دريك حسن منجز يو نوك بي شاي بور بي كافي شو اوكي. بس جانيكو دطلت për të përgjigje këtyre pyetjeve, çka hanë në mëngjes, ti déjeuner është mëngjesi. A pini çaj a kafe në mëngjes? Çka hani për drek, o déjeuner? Pra, ti déjeuner është mëngjesi, déjeuner dreka, dîner darka. Pra, për shembull më shënu, au petit déjeuner, je mange për shembull des œufs, voilà, du fromage avec du pain et je bois un thé. Au déjeuner, je mange des pommes de terre avec de la salade et du poisson. Et pour le dîner, je prends, voilà, une salade, rien d'autre. Ou bien des fruits et des légumes. Et alors, je vous laisse, Mia, comme ça, je reviens tout de suite après la prière.